Të dashur shikues të mediumit fol drejt dhe të televizion 3TI, jemi këtu me emisionin e radhës Muhabet me Arditin, ku i ftuari sotëm është ish-punëtori i arsimit, disidenti, i burgosur i politik, gazetari e publicisti Sali Kaboshi. I nderuar Sali, faleminderit që pranove ftesën. Ju falenderoj shumë për ftesën. Është kënaqësi me ardhë edhe me fol me ju, me një gazetar të ri e me një ekip gazetarësh e realizuesish me ambicie. Faleminderit për këto fjalë. Po besoj që nuk më harru diçka gjatë prezantimit që u bën. Nuk e harru, ato që janë më esenciale keni përmend, e keni përmend në rend të parë arsimi, i cili është një dashuri, ishte elementi shumë e madhe. Atë përvujtjet ato janë pjesë romanëshe, janë pjesë poezishe. Dhe leti futemi muhabetit. Po, duhet pës hopat e por tuj, kujmure, do më thonë shkollën fillore ke kry në Gjirokos. Po, shkollën fillore kam kry në Gjirokos, ka qenë një të dveqare e vjetër, e cila si shkollë ka njësë në kohën e Austro-Ungaris. Do më thonë, është në shkollat më të vjetër të Putgurit. Edhe... A është dhe në tonë aktive... Ajo është në kom është një pjesë e asaj që është ndërtuar aso kohë, dhe është shumë interesant historie asaj, kanë qenë derivon gjallë njerëzit të cilë kanë marë pjesë në gdhendje në gurve të themelit edhe të mureve të asaj, e cilë të janë pagun nga 5 banka të Austrisë aso kohë, me që kanë duke i dhënë formë gurit për të avunë mure të shkollës. Edhe, dhe më thonë, shkollë Shqipe e fillimit shekullit 20, e cila mësën e i ka degradu për shkak të pushtimit slav, edhe kam jetë vetëm shkollë serbe, në cilën shqiptarët nuk kanë dëshiru të t'i vijojnë ato mësime, në gjuhë, e rrallë kush i ka viju, edhe është prit, dhe më thonë, në fundi, i luftës dytë botërore për të hapë shkolla në gjuhën Shqipe. Natyrisht shkolla ideologizuar, po prapse prapë Shqipe. Po, pastaj nga këtu keni kalu në Pej? Në Pej kam regjistru shkollën e mesme, normalen, sepse kisha anër si shumë nga ne që të bëhem mësus, dhe ka qenë shumë interesant me kry shkollën e mesme, me ardhë, në shkollën ku e ke kry filloren edhe me pa se mësusit të cilët të kanë dhënë ty mësim ende nuk kanë kry shkollë të mesme. Edhe kështu, unë isha më i shkolluar në gjithë mësusit edhe në mësusit e mi. So ka degradu që kërë li mësusit që përthua kisha andër me atëherë nëse edhe në djep kër i kanë përkun fëmit ose i kanë thonë bësh plak i katundit ose u bësh mësus me një farforme që u konë ndirë me konë mësus. Dhe krejtë familja janë ndërup me mësusin. So ka degradu kjo rol në shëshmi tash? Ashtë vërtet se një kohë ka qenë ideal që të bëha dikush mësus e të shpërndaj dje. Unë përshem mësusit e mi i kam dalu dhe diferencu ata të shkëllqyshmit të cilët nuk harrohen kur, si që ka qenë për mu Remzi Shala nga Prizreni, që li ka vdek tash dhe du ta kujtoj me ndërim. Dhe mësus të tjerë, të vyshëm, të përkushtum, të cilët edhe në kuadrin e plan programit që li ka qenë shumë i me restriksione, me kufizime, sa i takon tematikave kombëtare tjertë, prapë se prapë kanë gjithë mënyrat për me zhvillu ndjenjen, për me zhvillu krenarin nacionale, për me tregu si kemi kulturë, si kemi edhe letërsi populore, si kemi edhe letërsi artistike, tjertë, është interesant e kjo puna arsimit dhe dashuria ime për te këse një pa kufishme, dhe më thonë, prandaj une nuk jam nëllë, në tendencën time, në qëllimin tim që të perfekcionohem, që të vazhdoj me studimet, pastaj të kom kryer edhe fakultetin, edhe kom nisë punën,
Po, masane nuk mujta me i hongër dy buk një vend. Thonë, është një shpreje, e duaj me ndërru ato, për shak se nuk më ndonë të komiteti, nuk më ndonë të partia, nuk më ndonë këte... E koni papërshtatëshme. I papërshtatëshme, pranë. Ishtë disa ku vlimesh ati, për shemë kuha kur shpal e drejta e majtës flamurit dhe periuda para saj, demonstratet e 68-s, e debatet që janë majtë në përbashkësi lokale, në për kolektive punojse, ku njerëzit kanë nisë me guxu, e me kërku, e me thirë për të drejta. Edhe më sane i doli flamurë, të cilit ju guxuën shumë kush, të cilit ju piklu pashtu shumë kush. Edhe jeta u bo luftë. Edhe është si mdhënja u bo luftë. Të më thonë, u bo luftë për me hapsyt gjeneratave të reja, për me ngritë një brezë të vedishëm, për përkatsin e ti komptare dhe për vlerat e ti si kompë. Po, gjatë kësoj kohë keni ndrushëm e shkolla e vendit. Po, kjo ishte, ajo nuk ishte dëshira ime, unë e dëshirën më të madhe, dhe më thonë, unë do të punoja mas diplomimit, do të punoja në shkollën e mesme që ekziston të një stokë. Mirë punë, kur konkurojsh aty, ata pranojshin... Vlezër tribar, nëse në... Vlezër tribar, të ashtu, e i pranojshin ata që ose s'kishin maru studime, ose kishin regjistru fakultetin edhe kishin... A kishin kry një vit të dyja, unë me diplomë nuk më pranojshin mu. E arsyet ishin... të cilat nuk mund t'i kontestoje, sepse partia ishte mbi ligjin. Në ligjë thuaj duhet të këtë diplomë, duhet të këtë, dhe më thanë, përgaditje të caktuar dhe domosdoshme, ndërsa në praktikë ishte krejt në ndryshe. Edhe më ndej, unë kam vazhdu me kërku qëtër ka, pa ta gjithë për një kohë të shkurt në Mitrovicë, shkollën e mjekësisë, po edhe prej aty, edhe prej aty me dëbuan, edhe gjitha një 3-4 mujë në klinë për të punu, deri sa e gjitha në shkollën ku ishte drejtore, një arsimtare imi dhe ku kishte disa kolegë të mitë. Ata, shme thonë, gati në mënyrë klandestine më kanë futë aty dhe, po erte edhe të nishe dhe aty duhej me folë të madhe, duhej me brohorite, me thirë për republike për ato, dhe kjo edhe shurdoj vesh të partisë edhe mëse ne jata më largurë, e kujtoj tetorin e 82-shit, kur mori fund karjera ime si arsimtar, unë me ta pa pasaport, pa asgjotja, dhe më thonë, se nëse do ta kisha pasaport, do të dilja jashtë, si që kanë dalë shumë të tjerë. Por më morën pasaport, dhe ku mund televizja unë? Mund televizja vetëm në kuadrin e shtetit quajtur Jugosllavia, dhe shkova në Sloveni. Dhe në Sloveni kom punu punë fizike. 82-shën, dhe më thonë, 35 vjeçori bje dikon. Dhe më thonë, kom punu në Hekurud me Kazëm. Profesori i Gjuhës Shqipe ka punu me Kazëm. So ke vështirë më ambjen tu me një punë, kur jo... Këtë andrat të keni posë që me ju përgustuar sëmit? Këtë andrat, po, unë e kom po punën fizike, ndërsa kom vazhdu andrën. Në më thonë, andra ka qenë me mu, e përhershme, e përdyrshme dhe e përnatshme. Dhe kjo më ka mëjtë dhe më ka dhonë vullnet. Pasë punët, që keni bo? Kur fillu të punën që i gazetarë? Unë, në të vërtetë, qësh në 82-shtën, unë, 81-shtën, unë kom fillu me shkrimen në vërtet me një farloj opozitarizmi kunder pohimeve të shtypit serb. Pra ndaj, unë kom shu letra të Nini Beogradit. Shumë nuk i kanë botu, po disa i kanë botu, të cilat kanë shaktu, dhe më thanë, tërmet. Bile i kanë detyru gazetarë të rilindjes me shkru atje dhe me thanë, nësë kemi lidhe me këto, kjo është nacionalist, kjo është kështu, kjo është ashtu. Janë emnat e duktu me informet sonde.
Pastaj gjatë kësaj kohë në Sloveni, sa ka vazhdu kjo puna fizike që e keni bë? Derit në 89-shin kur ka orë dhe themelimi alternativës. Po, ne në të vërtet, unë gjatë asaj periudhe, unë kam intensifiku pranin time në media. Në mediat slovene, kroate, rrallë herë serbe. Sepse në Serbi u vendosë cenzura dhe nuk donin të ndëgjonin asë ato që pretendonin se janë demokratike, se janë të hapura për mendimin tjetër, dhe po thonë, e mbyllin dyrët për shqiptarët. Ndërsa këtyne kom shkru. Edhe jam aktivizu në levizjen slovene për pavarësin e tyne. Edhe kom supri tyne. Unë di kam bërsh ati vendi. Edhe asaj atmosfere kulturore, edhe asaj atmosfere mund të me dhe revolucionare, e cila ka fol hoptas kundër hegemonisë serbe, kundër shtypjes shqiptarve nga Serbia. Unë e kom supri tyne edhe për hapat që duhet me marë. Unë kujtoj emnat të caktuar të inteligencës, si që ka qenë Ciril Zlobeci, funksionari lartë, në cilin, me virin e cilit unë kisha misi të ngusht, ai poeti Jasha Zlobec, poeti e përkthys, kolumnist, disident, e prej babsi Cirilit, që ishtë ka qenë edhe nën kryetar i Slovenisë, unë kom su diçka esenciale. Për çka i jam mirë njohës të njëtën time. A im kam su se lufta për liri e shqiptarve nuk duhet të bëhet në mënyrë klandestine. Ju duhet të dilni hapur me kërkesat tuaja. Ju duhet të kërkoni të drejtat që ju takojnë në mënyrë të zëshme edhe që ato thirje ti ndëgjojë të gjithë, sepse Serbia, shumë thoshtë të Ciril Zlobeci, Serbia dëshiron pikrisht këte, që ju të futeni në klandestinitet dhe pastaj të ju mvesh krejtë që ka ka qef ajo dhe të arri qëllimin e edhe të eliminimit tuaj fizik. Dërsa kur ju dilni haptës, ju i bani me dije botës, që ka podoni dhe bota do të reagojë. Në vitin me 23 që shuar 1989, ndodhë dhe themelimi alternatives, e cilë jo konë një revist opozitore këto, një revist, nëse guxojna me qëtë revolucionare, që shqerë deri të ideja e themelimit alternatives. Këtë bised mbi krimin e një reviste jo klandestine, hapur, dhe më thonë në mësë pare kom diskutu me misë të mi, më canik të mi, Sloven, që kanë punu të Mladina, Mladina ishte nërgazetat më të hapura, edhe ju me rezimin, po opozitare me rezimin. Edhe unë isha në një farë mënyrë, isha i fascinum me mënyrë, se si ata shkruanin edhe gudzonin të shkruanin. Haptas kunder vëdhejzve të shtetit e tyne, të republikës tyne, po edhe kunder atyre në nivel federativ, Jugoslav. Dhe une dojsham me pas një revist e tjil. Pse shqiptarët na, sepse nisen me arë shqiptarë, me dalë prej burzeve të cilët instaloshen aty, disa prej tyre edhe kishin kapacitet në shkrim dhe vendosim ta them dikush thoshte ta thrasim drita, dikush flaka, dikush anej, dikush ne, unë thash alternativa. Ne do të kërkojmë alternativa për ne. Edhe i dhamë emrin alternativa, aty ka qenë shumë është interesante, sot e takova Milazim Krasnisin. Milazim Krasnisi ka qenë në ditën e themelimit të shoqatës Mizeni dhe të daljes së numrit të parë të alternatives. E takova këtu, për aqë sa mundet njëri kam
në Korzën e Prishtinës, evokum ato momente shumë të vrullshme, shumë interesante, ishen edhe 2-3 shkrimtar e muaj menë se Milazim Krasnici duhet ta shfrytëzoj rastin që ta lavdoj. Ai televizionit sloven i cili erdhi të na intervistonte dhe të kërkonte prej nesh opinionet mas atij bumi që na bëm me krimin e shoqatës, Mizeni dhe të alternative si cila doli për pa u konstitu kjo puna e e kujtu me shumë mollë me këte dhe lamë që të takomi dhe të zeromi. Ky guzoj me fol, Milazim Krasnici, guzoj me fol se shqiptarët në Kosovë kërkojnë republikë. Një dy tjerë ishën aty, mund të shkrishe plom në goj, po me përmend fjallën republikë kjo. Do me thonë, pas alternativa nuk është që ka zgjatë shumë, po kone sukseshme. Ka shene sukseshme, aj pa të bo, do me thonë, jehon ledzoj shumë, ledzoj në Kosovë në mënyrë të fshetë është ledzu, shumë kush edhe ka vujtë përshka këtë ledzimit ose të shpërndarës e saj, basa ne më kanë thonë njerëzit avu, da. Ke vështirë me butua, cilat kënë arsyet që ndërprej edhe pas taj këni kalu të republikën. Në të vërtet, une e kisha ideal konkretizimin e alternatives. Alternativa do në të thoshte kërkim i diskofit. Ndërka që shtroj pyta se qka kërkoj si alternativ, kërkoj republika. Pra ndaj unë e dy numra për po ardhë, unë i thash ati dizajneri tem të rehi i alternatives me zjatë atërë edhe leti para prim revistës tjetër që ka me dalë Republika. Por nuk janë vetëm arsyet dhe më thanë të evoluimit të kësa, ishte sepse u futën rrymat të ndryshme, a u kuptan e të pikpamit të ndryshme, në rreth asaj, unë mua nuk dishta me pas komandanta ata të cilët nuk kanë kry shkolla oficerësh në gazetari. Po, si në ish gazetor, për ndollë në dhe pak të kjo pjesë, që është po e shesh zhvillimin e gazetarisat, a ko shumë lirit shprejhes, apo nuk ko heq me një farforme, sepse po duhet një farforme më në nështru mediat, pasi që po kontrolohen direkt se indirekt për i sponsorve tyne. Tash problemet me gazetarin janë problemet, nuk janë problemet vetëm tonat. Po janë globale. Janë globale, por dallimi është se te ne shfaqen në mënyrë tepër vulgare, është në mënyrë tepër brutale, kupton? Unë mendoj se nuk jemi në rrugë të marë. Për shemë, sot nuk jetë i gazetë shtypur në Kosovë. Nuk ka shumë shtetën botë, për mësë më thonë që i gati sështë asë një, e cila e qënë jetën mediatike pa shtypin e pa median e shtypur. Kjo një prej atyne. Tjerat janë, dhe thonë, gazetet janë të sponsorizuara nga sponsor të dyshimt, të cilë kanë agenda jo gjithëherë pro-shqiptare, për mësë me thonë të shumë të nëherëve anti-shqiptare, edhe që kanë branda ty në ideologizmat destruktive, tjere. Nuk mendoj se është në rrugë të mirë media e Kosovës, media në Shqipëri po ashtu, mendoj se është adin në aspektin partijak e shpërndar, një dispersion i pa besushëm dhe i pa logjikshëm, dhe unë mendoj se media nuk e bën atë që do duhet të bënte analizën dhe të bënte informacionin e saktet, të dure, profesionalisht nivellit. Mendoj se edhe shkollat gazetaris këtu kanë bo
shkollat e ndryshme të gazetarisë, legale apo ilegale, të dukshme apo të dukshme. Domethënë, është kriju një kulturë jo kulturore e mediatizimit të kësaj shoqërie. Po, të rosti, pas shumë kritika të rosti i luftës në Palestinë. Po. Ju si ledzus, a shpjopës, edhe ledzus i media të huja atje në Sloveniës edhe më largë, po dhe media shqipe, so janë konë drejta, ose o konë objektiv mediumi shqip, ka rëshi aty në gjarjeve. Mediumi shqip është si kur mësme jetu në këtë planet. Nuk ka në krejt botën, në krejt botën, po e them me sigurin matë madhe, ku shihet me kaq indiferencë, gjakosja, gjenocidi mbi një popull si që ndodhë me indiferencen e popullit shqiptar ndaj asaj që ka pëndodhë në Palestinë. Kjo më bën të turprohë dhe kjo më bën të them jam unë i qmendur apo këta njerëz janë kaq indiferent ndaj një gjakder dhe e kështu të përditshme. Shemull, janë njerëz nga Amerika Latine, ku të cilët deklarojnë burra shteti, të cilët thonë se kjo që ka pëndodhë në Palestinë nuk ka ndodhë gjatë gjithë historisë. Edhe kjo është fakt. Për dit, i ke Netanyahu i cili thotë se do të shkatroj gjithë shka. Dhe së nuk mërzitet asë që ka thotë Anglia, asë që ka thotë Amerika, asë që ka thotë Evropa, absolutisht, aj ja grah të vetën. Vile ja grah aq brutalisht, sa me ta morë menja se është bashkë me ta, dhe si këta po reagojnë vetëm sa për si faqe. Me gjithë se kënë disa levizit ashtë fundë me qenë njërë. Kënë janë do, edhe do të vazhdojë, sepse kjo të regonë se nuk ka vdek humanizmit të këtë gjithë njërëzit. Mu më vjenë në keqë, që asë në nivel shtetëror, asë në nivel popullor, dhe më thanë nuk ka levizje. Une isha në Sloveni, atje organizohen greva urie në mbrojtje të Palestinës. Greva urie. Manifestime, marshime, peticione, thirrje qeverisë, thirrje parlamentit, njihni Palestinën, mbrojni Palestinën, që ndroni pranë palestinezve. Unë e di këto fjallë, nuk e pëlqejnë shumë kujtë, po unë jam në harmoni me ndjesitë e mia, njerëzore, para se humane, edhe jam në regull me faktin se a duhet me një mu ato që ka hal, apo a ishë cili lunë me jetat e njerëzve. Kjo është ajo punë. Po, dalë me një rafsh tjetër. Keni post një uhje tafërt me, se do mos në linjën e ti, me presidentin Ibrahim Rugova. Si unë njëtë me to, cilat e në konë një uhje të pora? Keni thona më herët që nënat juaja kanë post lidhje gjoku, që shë më të rëzua tërë përmes gjokut. Po, është, dhe më thanë, me Ibrahim Rugova, gati nuk mund të them se kur njohëm, sepse ishim njohërë. Po, këpëtanë, sepse e i kështë e dajt në Lukavës Begut, pjesë e ku unë e kom linë, quhet poshtu Lukavës i Begut, edhe pse e kemi lumin në mes, lumin e i stogut, se thojnë. Edhe ato dy vajzat e reja atërë, nana e ti, e më vonshme, edhe nona ime, dhe më thonë, vajzat e reja, Qobanisha, janë doshë me zveti, e kanë shmunë janë e tjetën, edhe janë vlaznu. Jo kanë tjetë Sofia, Sofa nona e Ibrahimit, edhe Fatimia nona ime, dhe më thonë, kanë qenë të motërzuara, dhe më thonë, kanë pi gjakun janë e tjetë, me janë thërë, me thërë më rizi, e kalëzëke nona më kalëzëke qyshë e tekë. Edhe, më ndej, unë e kom njuftë, para se me fillu shkollimi i mesëm, se atër ka qenë ma intenziv në shkollimin e mesëm. A i rinte të dajt e ti, a i ka nej në Lukas Begu të dajt, që i ka pas fis rrugove edhe ata,
njerëz fantastik, njerëz shumë të dashur, njerëz zadhëtar, njerëz humanitarë, kanë ndaj me 9 vjet, 9 vjet aty kanë ai sepse këti ju me të pa babke. Edhe na shieshim ai në shkollë të Lukovse, tu në Gjurakovs, por verave, ai në tonë lume, tu në tonë lume, grupe njerëzish, djemsh, jo vajza, djemsh, anej, e kënej, dikush hullaj nuj, dikush hullaj nuj, Ibrahim Jastjarë. Ishte i drojtëshëm, ishte, është i tili, ishte i urt, i të për urt. E masanej e me njuft, në shkollë e me njuft, në shkollë të mesme, edhe se ai ka qenë 2 vjetë para meje në shkollë. Shkojshëm me autobus, dole në autobus atë për herë të parë, e ai hypën një sogë në autobus, unë hypësha në Gjurakovë, ai me një të sopë fletorje këto në Arsjetullë, na kënojshëm e bërtitëshëm, anë e këna e urtë, i sjellëshëm, qëligur gojnë, a kupton. Edhe ka pos talent, lexonte, edhe aty është intensifiku lidhja jonë, dhe më thonë, përmes vullnetit për të lexuar. E kemi marrë pjesë në mbrëmje letrare, kemi marrë pjesë në konkurse letrare që i bëjke partia. Nuk duhet me rejtë. E keni një shkrim ku thoni jemi konë të dytë leninistë altitistë? Po, e kom një shkrim aty. Ai meti titistë, Ibrahimi meti. Unë masane ja përta këtu shkelmat, me thonë drejten, ai meti, po u tërhojshë atër kur u hojshën gati gjitha, përveshtu që mirë, këtë pikpame nuk komunë në një vrejtje për te, kuptan. Në publiku shqu si dorimtar, si njëri heshtur, i ditur. Aj, dëzja, unë tash për të them, qësh e një, unë e Ibrahim Rugovën, rrallë kush e një. Aj, aktivizimi i ti, fillime i aktivizimeve të ti, ka qenë shumë i drejtë, që maj mu më thashtë e hapta, të edin, së jam unë për këtë punë, në dërko, unë e inkurajojshë. Pësësje? Tash politikë leta ketë dikush që ka sillet mirë, që është i butë, që është anekdo, të humanizojmë politikën e cila ishte, adin ishte gjakatare, deri atëra, kuptan. E kom inkuraju, është e vërtetë. Dhe më thonë, e kom ma shumë se gjithkush edhe para të tjerëve. Me gjithë se më smëromi, nuk u prishëm me zveti, po në e futën një gardë në rëmjetë dhe në ndërprej komunikimin në 95 në tutje. Dhe më thonë, 95 u konë takimi, a e një taku dhe ma vonë? Ma vonë nuk jemi taku. 95 ka qenë takimi fundit? Po. A e nuk e erdhe se nuk e lenë këshiltarët e ti. Nuk e lenë këshiltarët e ti më ardhë në ditën e themelimit e patatirën. Edhe në botime që isha, unë e inkurajojsh ato, e mojsh nga të veti duke fut në këshilë botu, se tjere tjera, kupton? Se dësha me pas, se bërë mërgohë shokun temë, fundit, kupton? Në një mënyrë, dhe më thani, një këshim nonat mutra. Të zak, të rëdushë. Për shkak se një mirë përnojnë edhe pak të figura ati, e kene disa shkrimi, nuk e dija gudzoj me hitë. Pa, tjetër. Një onë që fletë për dyshimet, për prindin e ti, që ai ka dyshu, se ka dëgju fjallë për e dikoj tjetër, që ka posë mundësi që prindin e ti ka shku në Sloveni dhe nuk ka vdek. Edhe të e dytat që kene një shkrim që nuk ka besu mjekve. Edhe ju i keni sugjeru ati që me shku me bo vizite doktor. Me gjithat, ai ka posë një farë frikë, ose në tremje për e doktorve. Do të ua shpjegoj të dyat të. Më thanë, ishte fjalla për a i kështë një kolë non-stop, të cilën në jalejshë duhonit që e pinte me adin panal. A këpëton edhe pak alkoholik, është jo pak, bukur fort. Edhe i patathonën e në Sloveni. Se a i kur vinte atje, deri në 94-ten, dhe më thonë pejtë edhe të titën dhe 94-ten, dhe më thonë a i dëshërën të takon të vetëm mu. Edhe muhabetin e nejën e bënd të kryesisht me mu. Dhe unë i pa ta thonë, ishte kësuj prej Amerike.
dhe i thash, pse s'po kontrolosh, ka mjek të mirë atje, dhe edhe tha, Sali, tha, ja din që shosh punë e mjekve, tha, shfol, tha, shkon, tha, për një smunja e t'i zion 10 tjera, tha, e des para vakti. A i kupton të, se ja vlen me shku të mjeku, me fjallë tjera, desht me thonë që, dhe me thonë, nuk besoj në mjekë. Ajo tjetër, s'ka ishte... Për prindin e ti, që ka po dyshime. Ajo, për prindin e ti, unë e kisha ndëgju për para. Po, për më zitun e me thonë ato që këmë thonë, unë e kujtoj kur ajmë ka thonë vetë. Salim ka thirë dikushta. Ibrahim nuk uvoj. Po, Ibrahimi. Tha më ka thirë dikushta, edhe nuk e njohun atë njerë. Po më ka thonë, baba jëtë ka jetu në Maribor. Ka jetu fort mirë me një gru, a këpëton një është shqiptare, dhe ka qenë gjallë dheri vunë. A i tha, shane, tash po duka me bodi qka? Tha, jo. Edhe une e kuptova, pse po thot jo? Sepse a i nuk dëshiron të tash të prishte atë, që shpo thone, oreolen e një viktime të modhe, që shështë të thona, po kuptonë, sepse i bjenë të se njerëzit do të kështë përdordin atë, do të thoni se ajë nuk ka qenë në një anëmik i Jugoslavijës, a i Serbijës, po ka shku mas një, ku me ditë, një të padenje, një femlet padenje, dhe ka shku një jetë dvetën pa dashtë me ditë për grunë që e latje dhe për djallin që e latje. Kjo është ajo. Që shë vlerësoni imazhin që ndërtu, edhe në gjallë ti, po edhe në pas vdekjes ti, do më thonë, sepse figura ti gjithmonë i ka impresionu, së shqiptarë. Jo, i ka impresionu, tash, da, duhet me full, da, vadja vëzit i ka impresionu. I ka impresionu. Ibrahimi nuk ka qenë për politikë. Ibrahimi ka qenë, ka mund me qenë një pene shkëllqyshme. Ka mund me qenë, po thamë. Kritik letëror. Kjo nuk po thamë që ishte gjenive i letërsisë Shqipe, jo. Nuk ishte. Po ka mund me qenë. Politika e ka marë shumë kohë ati, duhoni i ka marë shumë kohë ati, rakia i ka marë shumë kohë ati. Kjo. Cili besoni që është roli ti në historinë e rejtë Kosovës? Po, a është personazh. Po. Kanë shku punë të mirë, a kanë shku punë të keqë, a është personazhi. Do të metet, a i metet një histori, duke mund të përjashtojsh ashtu për historisë të gjerë. Se në histori janë figurat të cilat japin kontribut të jashtë zakonshëm, ato që japin kontribut të zakonshëm, disa që japin një kontribut minor, e disa që janë figurative, janë figurat. Kështu që nuk mund të heqesh nga historia. Po, edhe një pyetje të fundit rreth kësaj, me sa po të kuptoj, nëse nuk po të kuptoj gabim, po doni me po thoni që momentumi ka prorogove aty ku është. Ju na shkatësiet je veçantë? Unë të them kështu. Nëse i shkon gjoll tash edhe isha aktivizu tash në politikë? Tash, që shumë thonë, tash ka kalu, e mund është me folë, s'ka dush, po unë po përpysem me qenë i arsyshëm, unë them se ai ka ardhë në një mënyrë jo demokratike. Kjo nuk do më thonë se ai ka ardhë me grushtet, se s'ka pas shtet, për me bim shohet shtetit grusht. A i këpëton, në mënyrë demokratike, ka udhëhecë në mënyrë jo demokratike. Është zjedha, është rëzjedha, jo demokratike. Po kjo nuk është krimi, sepse ka qenë edhe kushtet të ka qenë 17 vjetë kryetori i LDK-së. Apo thoni që kjo është arsyeja që nuk që ka udhëhecë mënyrë jo demokratike për shkak se nuk e ka ndryruar dhe kryetorin në partinë e tij? Unë them kështu, se na kemi dobësitë tona, dobësia jonë kryesore është mungesa e përvojës në shtetë ndërtim. Nuk kishim shtetë. Ne kemi jetu, për shkak në Kosovë, në shekull gati me në Serbia, kuptoj. Edhe gjithë shka tjetër do të ishte ma mirë. Edhe ishte ma mirë, se Serbia. E kupton? Edhe këtu e shkash. Po nuk ishte
ajo nuk do të kishte sjell lirin. Do të kishte zgjat shumë ajo ku për marr liria përmes atij gandizmit të ashtu quajtur. Ne atëherë le të kthehemi te Palestina. Kur kemi fillu lëvizjet tona, kemi pas shembull Palestinën. Edhe ata dy gishtet viktorike marrë për i palestinezve. Njështë të harrojnë të. Ne ishim pro-palestinez për para. Po prej se erdhë Rugova, dhe se erdhë Thasja, dhe se erdhë dhe Albin Kurti, ta shu bom Izraelit. Falni. Po ndonë edhe të dy figura letrare, po qenë edhe për te letrare. Njona ndoshta më e rëndësishme e letërsisë Shqipe të Kosovës, e tjetra njona prej ma të rëndësishme, si që është Teki Dervishi, që keni posë një ujtë tafërt, po edhe Recep Qusja me cilin vazhdojnë të komunikojnë e ande. Qështë si i vlerësoni këtu figura, edhe cili ishte takimi edhe një uhja me ta? Këte e kom njoftë ma spontanisht, një spontane të kjonë. Edhe me te kemi pasë muhabete të lira, muhabete për poezin edhe për vajzat e bukura. Kemi pasë muhabete, dhe më thonë, për plot humor, plot fraza therse, etjer. Nuk më shtidhnu, nuk jam i dhnu. A i ka qenë rrugovist i të mërshëm, unë i thësha jam vla me rrugovën, po nuk kam politikisht me te. Kërkun së jam me te, apë kuptonë. Edhe, menoj unë e kom sef me qeni sinqert. Literatur, të ki dërvishë s'ka qkali, ku është Recep Qusja. Literatura e ti nuk është asë Danilo Kishi i Serbis, i molit zi, apo i Hungaris, asë nuk është Kërlejza, asë nuk është... Këtu, gjithmonë du të mi bo dalimes këtu. Edhe të ki dërvishë është bo i madhë, mund të ishte i madhë, edhe... Ajo është i madhë në një farë mënyre, po është bo i madhë duke qenë, duke e ndërtu vetë vetën, për mes ndërtimit, e rindërtimit, e meremetimit e Ibrahim Rugovës. Apo kuptohemi, nuk dija jam i qartë ajo. Ndërkash, kjo është vigani i literaturës. Kjo është njëriu i cili nuk din, nuk një hapsir tjetër shush e një atë që e zonë biblioteka, që e zonë, dhe më thonë, burimet e dijes e tjere të qosja, dhe të tjerë tu janë të pakrasushëm. Qusja është shkrimtari madhë, është studiusi madhë, është filozof. Më paton me Dritrua Golli, ishte rasti polemikës midis Qusja Kadari. Edhe po i themu në mendim, cili është mendim jëtë i Dritruaj, të cilin e kom kumarë. E kam marë flokët djali tem. A e këtën e kom dash shumë edhe te. A e tha, nuk mund tishte fitimtar, nuk mund dilte fitimtar Ismail Kadareja, sepse Recep Qusja është shkrimtar, po është poet, filozof. Kuptone, Recep Qusja është ti për i madhë. Dhe, duhet të shtoj këte, turpi i medias të cilin e përmenem ma parë, është i medias Kosovës, le të them në radio televizioni Kosovës, le të them, dhe televizioneve tjera është se janë në ofanziv të përhershme të mohimit edhe të vënjes e mjegullës mbive premtarin letrare, filozofike e adhletare të Recep Qusjës. Cilat menoni që janë arsyet e këti sulmi, është kjo drejt për drejtësia që sepse, e ka... Sepse Recep Qusja lufton mbitet e rrejshme në politikë, edhe në literaturë, edhe në filozofinë tonë. Ka ona institucionet qeveritare, qeverit janë shku të ndëru këtu 20 vjetë e fundit. Pa. A e ka ndëru mjaftushëm? Nuk e ka ndëru, asë parafërsisht.
As Qeveria Kurti me cilin As Qeveria Kurti, sepse si duket është është në pyetje në një kalkulim, nuk e di unë, por një njeriu i cili ka ngarku aq shumë raftet e bibliotekave tona edhe më usil në këtë mënyrë, nuk mohimi, një mohim total i njeriu të madhë. Se kuptojnë, unë nuk flasë, nuk po flasë vetëm si miki ti, është miki imi, është krenarje imi me pas mikate, është krenarje imi si kurse edhe me jalezu veprën e ti. Por, s'ka ndodhë ati, dhe bë thonë, refuzimi që i bëhat ati, cenzura po ashtu, kur kënë ndëgju se televizioni i Kosovës bënë një tryë të mullak me rastin e dalë se veprës, se rezepqosës, ose të dikuj cili kundështën një garnitur qeveritare këto. Jo, e fatkesisht ashtu. Po shkojmë, ka është i furti po është qeveria në fuqi aktuale, ose ajo ma pashme, ose ajo e arshme që dhe vjene kështu. Pasi që jemi, e përmendëm edhe qeverin, jemi edhe ka fundi emisionit, po du me ta bënë një pyetje rreth qeveris. Janë që është që 30 e gjysmë në pushtet, tash po përmendën edhe zgjedhjet e reja, u koni shpresë shumë e madhe në popull, ma djedhën rajon për këtë qeveri. Ajo ka plotësu mas por juve, pasi edhe ju një njofë si mbështetë si qeveri kurtit. Unë jam mbështetës i Lëvizjes Vetë Vendosje, që në fillimet të saj. Nuk them se puna që ka bëhë gjatë këtyre 3 viteve, për cilat po flesë jo, ka qenë edhe është mrekullueshme, por se është ma e mirë se puna e të gjitha qeverive të deri tashme. Qeveria e Albin Kurtit është qeveri sadopak, e njerëzve inteligent. Nuk është qeveri e ministrave, edhe i antarëve të kabinetit e që janë ignorantë. Qështë kemi pas rast në mandatet e qeverive të maherëshme. A konë në i pikëshe ju ka shgënyu? Janë ndë një. E thashë unë, dhe më thanë, në politikën ndërkombëtare jam të prej pak nashën, edhe pse e kuptoj që duhet me lujtë një lojë, e cila i pëlqen partnerve tanë, por unë dhe të kisha dëshruar se të ketë ma shumë autonomi edhe në këtë fush, edhe pse vetë kërministri Kurti besoj se ka vertikalen ende të fuqishme. Të falenderoj që ishe pjesë e emisionit, të falenderoj edhe për këtë fjallë, edhe pse shtjellum shumë gjona, në është shumë tira me të pajthon. Faleminderit shumë, Ardit, dhe të mnerove mu, sepse mu nuk është interesu shumë kushe, edhe pse edhe, as une nuk jam fort interesu me shku gjithë kuj me i fol. E kena gjithë një tjetër. Po, e kemi gjithë një tjetër, po ashtë më raste që të shkëmbejmë prap, punë të marë, ti ekipi tri, të gjemve të zhuar e të dashur. Të ndëruar shikues, ishëm këtu me të ndëruarin Salika Boshi, publicist, gazetar, ish i burgosur politik, disident, e mbi të gjitha si që dëshira na i, ish punëtori arsimit. Me të shtjelluam temat ndryshme rrëth këtyre qështjeve, por diskutuam edhe për qështje aktuale, si qështë qeveria Kurti dhe punët që i ka bëhur gjatë këtyre 3 viteve në pushtet. Deri në emisionin tjetër, mirëmbëjtje.